Femna që e shohin personin me një femër të bukur edhe tani e shkqyrin partnerin e asaj. Pa, kishe shiti për shembull, kishe pranu me shit shiture, qështu me burrë, Po, more pse jo? Jo, ka shokin, jo, me burrë kur më s'po në bashkë. Vet, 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 e le burri këto me shit speca patligjona. E le burrë, po kise le burrë. Ndoshta kisha shit, nuk o profesioni jemi, po nëse je në zor, s'ki mundësi. A kishe thonë për shembull, hajde speca, hajde speca, hajde që. Jo. Ngo shokin ti, me burrë kur më s'po në. Ngo shokin, me Jo, hajde speca, pse me. Ngo shokin. Ngo me burrë më s'po në kur. Ngo xheloze. Po të qeri, tensioni bot. Alia janë zakonshëm për sa. Basali, e për shembull këta në pazar që bërtasin, hajde speca, hajde, çaj që bërtet më fort i shet më shpejt, a? Po jo, e se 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 bebi da. Shumë gjest pa lidhje. Po opinion hajde jo, speca kur ja ka kris tjetri. Nuk bën beskot. Se e ka mamën e bën agresiv me shtëpi, nuk vjen ai, po natën. E bën dyshe. Nuk vjen ai, po natën. Po, po. Atë është vërtet. Se s'është kulturë edukatë çashtu me. Duhet me një buzëqeshje, me një shikim, me një lujtë vetllës. Me një buzëqeshje shumë të lehtë. Vetlla si Nike. Po, qa vetllat Nike, buzëqeshje shumë e lehtë. Po. Qyre, gjaja e mirë shihet start, unë si pash këtu, e pash që jenë fresh. Jo se mollë jam, po këtë mollë fresh. Qa bananët i kanë, po, sinqerisht po bananët Sabrije, thirrën. Normal, se s'kish thirrë Sadria në emision mu konë, jo, banane, banane, era, era. Qështë, era. Bio Jo, era strefi, era. Era, era është naj fabrika, diçka? Era është çika frymës. Jo, o firma Era. Firma Era dhe është e Kosovës. Në çika frymës? Po. Okej. Jo në dhe do tjera si banane, po, s'di që po, thojnë që. Po, me s'bojmë reklamë, s'bojmë me bojmë. Jo, jo, s'ka lidhje, s'po Ka shumë fruta që ne si kemi Kosovë, për shembull, dragon fruit. Mungon ai sen në pilar tonë, s'besoj. Qa? Nuk mungon asnjë frut. Këtë ekipi, po veç që rastet tonë nuk marrim, për shembull shtajnë, s'ka dasan janë dasan janë papaj ato shumë shtajnë, ato kemi ato. Sa është kila papaj? E shafrane kështu se janë shumë shtrejtë, a keni pas? Shumë shtrejtë, o problem, do A keni pas shafrana, ju? Jo, veç me parsi ta bëjmë. Sa për shembull kështu kila ti? Shumë shtrejtë për zotë, është indian ai, shumë shtrejtë. Po, sa një gram për shembull? Nuk e di se është shumë shtrejtë, nuk e di shumë, shumë shtrejtë. Për shembull janë frutë, dasan shumë shtrejtë. Për shembull tlyni, sa him him ka belmeti. Tlyni bollicë do 50 euro një kilo. Po më ndon, tlyni 50 euro. Bollicë, bollicë, po tlyni 50 euro. Ato marrin për ilaç. Se përdori, duket shumë i vjen era. Po i ronaj, po i ronaj. I vjen era, po për kur ta përzras komën. Ku më vjen gumi. Është e shëndetshme. Po për po po po. Po po sikur ta përzras komën me ta ngjesh. Po e lyn, po është ilaç, ilaç. 50 euro një kilo, po është shumë shtrejtë. Ta nal dhimtën. Po, Lyni i po. kujna? I bollicës. Bollica, qa, cilja ke? Bollica është një Bollica është është specie në zhdukje, është po, zhdukje. Gruaja bullit. Po. O si formë. Okej. E zezë duket kështu me poshtë, ko gjë mafioz. E ka si të bukur e ka. Po ka të zi si të bukur. E ka direne me Edhe një tjetër me M, e ka emrin me M, po s'di me ja qëllu kor. Kush? Një Tarak. Mësht, Tarak. Mshtjera. Mushki, mshtjera? Mshtjera. A mshtjera është çika lupës. Po çika. Ah, okej. E sugarja. Atë kjo po do me dalë të lupa se... E vogël. Pak, pak Ka pas thonë, po edhe ka pas thonë që si mjeli lopë të sana, po... Që se Jo, more me edhe një diti lopë mjeli, sonte, pse jo, se Po lopa. se more edhe një lopë sonte me Po pas ma ti lopa, ardita sa me kemi do mjeli. lopa këtu. Po me pas mjeli ardita, po se shakori Pse po ma të kje? mjeli. Po kjo VIP pa lopa kjo?